diktu në TikTok, edhe dalin ca njerëz që të mësojnë se si të fshehësh mesazhet në WhatsApp. Pse? Si shkaktoni probleme, se marrë vesh. Më thua një arsye që ekziston për të fshehur mesazhet në WhatsApp. Traftia i bie. Qa jep një shëmbi të tjilë? Qa duhet ne për të fshehur mesazhet në WhatsApp? S'keni turp, s'keni. Ja zëk. Pas ka ndalë mësime falas, anisë se si të tradhtoni. Hej, zotin.